Bun, trebuie să comandă și știu. Domnul să bucur de Giova ni. Godite să mor, pentru că sunt cea două mă. Cu Giova la jurnă ca la așa. Atere cu tot pe plan gine de fapt. Și te vedem ni njeri. Me sy pa njeri. Po, në kodë o sipër, nga të shkuptumë dhe me ato që në një të dalëm të kështë në një. Qarë bëtë pasaj, që ndodhë? Pasaj, në shoferit, vetë mos të dalë jepi hëtë shpet, hëtë shpet. Kur e vutre që ishte plagosur të kush? Fak, fak. Pa ndalu, po, për ne kemi ndalu në 8 km më lërgë në një jarë. E nëllë me a para është zote i malë, e shoferi në kopështu. E dyta, për ata ishtë atë vramë gjithë. Keni që në gjumë në momentin që kam dhe? Jo, i shumë së ndilë e parë, s'kam qenë gjumë. Do me sënë që e patë gjarën të kashë? E nëjëm, se me e po, thamë në ashtë me këtë trupë, me këtë ftyrë, me këtë gjamë. Nëjëm orbin, po, më spori. Se më spori, po, se s'ka ra goma, ku ditëm në. Ju shëtë në gjumë? Në gjumë, këshu. Në gjumë gjumë të qa goma. Po, i sa në kra. Po, që ndonë? Pas të e kërkoj ujë. Nuk i dha mund që dha më zbat ma keqë. Edhe, raj, nuk pas të menu. Nuk ka fali. Nuk të filmoni edhe sensibilin dhe shkuar. Po, pasaj? Që ndonë pas të me ju? Pas të me rëshim parkas, dhe kur në analej policia në marën polici. Dhe kur në nëllë policia, pas taj e zbëtëm dhe vëmë me makinë rastë. Ja, këtu ka dalë aty, djali ka qenë mrapa. Ta e më matanë aty.